Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falënderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Muaji i Ramazanit është muaji i agjërimit, por gjithashtu është dhe muaji i lutjes. Besimtari duhet të di se agjëruesit i pranohet lutja. Lutja e agjëruesit është lutje e pranuar, deri në momentin kur ai e çel agjërimin. Gjatë gjithë kohës kur ai është agjërues, çdo lutje e tij është e pranuar. Ky është lajmi dhe njoftimi nga profeti ynë Muhammedi a.s., i cili nuk flet nga mendja e tij, por flet atë që i shpallet. Thot profeti a.s., dعوة الصائم مستجابة. Lutja e agjëruesit është e pranuar. Gjithashtu ka thënë, lutja e agjëruesit është e pranuar derisa ta çeli agjërimin. Gjithashtu ka thënë, lutja e agjëruesit është e pranuar në momentin kur ai e çel agjërimin. Në lidhje me lutjen e pranuar në momentin kur e çel agjërimin, ka për dietarëve që thonë është momenti para çeljes e agjërimit. Dhe ka për tyre që thonë momenti që është para çeljes e agjërimit dhe pas ti. Allahu i madhëruar e përmend ajetin kuranor në lidhje me lutjen midis ajeteve të agjërimit. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa idha sa'alaka ibadi anni فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Dhe nëse të pyesin ty robrit e mi për mua, thuaj, unë jam afër, i përgjigjem lutjes kur lutësi më lutet. Prandaj, vëllai dashur, rasti më i mirë dhe më i volitshëm që lutjet e tua të pranohen është rasti kur ti je agjërues. Lutë Allahun e madhëruar për udhëzim. Lutë Allahun e madhëruar për dije të dobishme. Lutë Allahun e madhëruar të përmirësoj fenë tënde, besimin tënd, dynjan tënde dhe ahiretin tënd. Lutë Allahun Azza wa Jall për çdo gjë që të shqetëson, për çdo smundje që ti vuan. Lutë Allahun e madhëruar për çdo gjë në momentet dhe orët kur ti agjërues. Lutja e agjëruesit është e pranuar. Është e pranuar deri në momentin kur ai e çel agjërimin dhe gjithashtu në çastin gjatë çeljes së agjërimit. Allahu na pranon lutjet tona. Assalamu alaikum wa rahmatullah.